Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Më në fund, vjen lajmi i shumëpritur nga Bardhi. Këngëtari i njohur Bardhi më në fund ka dhënë lajmin që pritej me padurim nga fansat. Duke ndarë tri fotografi ai zbuloi se kënga e re po vjen së shpejti. Më fal, s'jam tatu, s'muj me nejt përgjithmonë. Kam gabu po jeta o e rënë. Ka shkruar ai, duke treguar disa nga vargjet e këngës. Të menjëhershme kanë qenë komentet e ndjekësve të cilët kanë shkruajtur sepse mezi po e presin këtë projekt që kanë kohë që janë duke pritur.